Gjithë mësuesve shqiptar, gëzuar 7 marsin. Ditë vështirë, vite të vështira, por mirënjohë janë zemrat tona për gjithçka keni bërë për ne. Vetdia që jemi këta që jemi për shkak prindërve tan dhe ju prindërve tan të dytë mësuesve tan nuk shuhen kurrë bashkë për kushtimin tim dhe të Partisë Demokratike për të bërë gjithçka që ditë më të mira të vinë për arsimin shqiptar, për mësuesit shqiptar. Dhe domosdoshmërisht kështu edhe për fëmijët shqiptar. Do të bashkë përball rezultatin e zgjedhjeve keni dalë partia drejt në 5 bashki të vendit. Do të mbani përgjegjësi politike sepse është humbja juaj e gjatë në zgjedhje. Së pari dua që procesi të përfundojë dhe në këtë kuadër i bëj thirrje të gjithë numëruesve, komisionerëve vëzhguese të vazhdojnë deri në fund procesin e numërimit. Së dyti e kam bërë të qartë dhe s'ka qytetar që nuk e di që procesi 6 marsit ishte një anomali e një anomalie. Anomalia parë që ndodhi ishin zgjedhjet votimet moniste të 30 qershorit 2019. Anomalia dytë ishte që 4 nga kryebashkiakët monist dolën me rekorde kriminale, njëri ndroi jetë dhe tjetri vendosi të kandidonte. Në këto kushte dhe në kushtet ku s'ka asnjë reflektim për anomalitë të tjera të 25 prillit që çuan në deformimin e vullnetit të zgjedhjeve, mendoj se shumica dërmuese e shqiptarve e kanë kuptuar edhe më qartë nevojën për një reformë të thellë. Një reformë zgjedhore për cilën jemi përkushtuar prej fillimit dhe që është arsyeja kryesore pse ndodhemi në atë parlament dhe për cilin fillimisht kemi marrë 2 javë më parë një hap përpara duke detyruar krijimin e komisionit për reformën zgjedhore bashkë me komisionin për reformën territoriale dhe mbi gjitha një reformë zgjedhore që t'i japi shqiptarëve një sistem politik që i përfaqëson ata, i mbron ata dhe që jep llogari para tyre. Ky nuk është rasti sot. Sot kemi një sistem politik i cili është vënë në shërbim të politikanëve, të një grushti politikanësh, të cilët e kanë kthyer atë në një pushtet që i pasuron, që i bën gjithmonë më sundimtar, ndërkohë që varfron qytetarë dhe i bën gjithmonë më të papushtetshëm ata. Për të mbajtur politikanët përgjegjës për veprimet e tyre. Më fani, dua ta mbaroj këtë dhe pastaj keni mundësinë të më bëni çdo pyetje dhe do të qëndroj këtu për gjitha pyetjet tuaja për këtë temë. Tani, kjo është një ranë. Nuk ka shqiptar që nuk e kupton se 6 marsi nuk është një normalitet, por është një anormalitet i një anormaliteti. Asgjë s'ka ndryshuar në raport me krimet zgjedhore të 25 prillit tashmë dokumentuara nga raporti ose BOD-it, jo thjesht nga denoncimet e opozitës, përkundazi problemet janë thelluar. Me mospjesmarrje të madhe, me një numër, do thoya, rekord të ulët votuesish, ky është tashmë një fakt që qytetarët në këto 6 bashki e braktisën procesin zgjedhor. E braktisën sepse s'kishte asnjë garanci shtesë. Në disa raste, siç e pam, ikën edhe garancitë formale, ku Partisë Demokratike ju mohuan komisionerët. Nuk ju mohuan, zoti Bashkëri, ju mohuan komisionerët. Ju lutem, se jam këtu për të...